Problemet në rrugën lidhse mes asaj nacionale Klos Bulqis dhe rrugës së Arbrit që kalon nëpërmjet fshatit Fshat në bashkinë e Klosit vijon të jetë problematike. Kjo rrugë është ndërtuar si arteria që do të lidh Matin me rrugën e Arbrit, por që drejtuesit e mjeteve po përballen me probleme të vazhdueshme. Gropat në të hapen her pas herën, ndërsa nuk kanë munguar as deformimet, siç është ky segment që përdoret nga mjete që lëvizin drejt Klosit, Burelit apo Bulqizës së Dibrës. Siç duket nga pamjet, rruga është deformuar duke u kthyer në burim aksidentesh për të gjithë përdoruesit e saj. Drejtuesit e mjeteve shprehen se që kur është ndërtuar kjo rrugë lidhse, gjendja ka qenë problematike pas janë hapur gropa thuajse në të gjithë gjatësinë e saj. Ata kërkojnë që pjesët e hapura të rrugës së Arbrit të bëhen përfundimtare, pasi kështu po kthehet si rruga Skuraj Burel. Me ardhjen e dimrit, sipas drejtuesve të automjeteve, kjo rrugë do të bëhet akoma edhe më e vështirë. Shumë e gjeshë rruga. Kret gropa, kret kthesa, kret cop-copa. Akoma jo njëherë për njëherë rrugë Arbrit sa në shtirë. Ma mirë të dalim maneka shkupetës se t'ja fusim te. E njëta gjë. Dëmë edhe si, edhe larkë shua dëmtumë është. Kjo pjesa pak e shumë, kjo dikzimi e këshu e ngusht e këshu. Dheri ta një dëmtu më pak, po kur filloj dimri dhe bëhen gropat. Rrugë shumë e kjeqe, rrugë e ngusht, e dëmtu me e prishme, dyshes e madhe, s'kja ku ndrosh me masinat. Rrugë shumë e kjeqe. Na prishi makinat, da nëcëptej, shive si ka në shjans. Ngusht shumë dhe shumë e prishme. Qare s'kina që pëjmë, realit, detyrimisht dhe ishë ngrop. Edhe në segmentet të tjera ka pranit të gropave ndërsa janë mbushur me beton.